Romeo dhe Heidi shfaqin një ndjenjë intime në shtëpinë e Big Brother. Ata puthen dhe përqafohen në një moment të qetësisë dhe intimitetit, duke shkëmbyer ndjenja të ngrohta dhe dashurie. Puthja e tyre tregon një lidhje të thellë emocionale dhe një ndjenjë të fortë të lidhjes mes tyre. Ndërsa ata përqafohen, ndjenjat e tyre shprehin një nivel të lartë të mirëkuptimit dhe përkushtimit ndaj njëri tjetrit. Duke shfaqur hapur dashurinë dhe respektin për njëri tjetrin, ata ndjejnë se janë të përforcuar dhe të mbështetur në këtë aventurë të përbashkët në Big Brother. Puthja dhe përqafimi mes Romeos dhe Heidit shkaktojnë një atmosferë të ëmbël dhe të ngrohtë në shtëpi, duke treguar se ata janë në një fazë të re të marrëdhënies së tyre, të cilën ata festojnë dhe shpërblejnë me shprehjen e ndjenjave të tyre të thella.